Ngjyrë e vezë janë hedhur në drejtim të zyrtarëve policorë të Ferizajt nga grupe të shoqërisë civile në shenjë proteste për vrasjen e 18-vjeçares Marihona Osmani nga ky qytet të Djelën. Protestës që u organizua nga rrjeti grupit të grave të Kosovës ju bashkuan edhe shumë qytetarë të cilët kërkuan nga autoritetet e drejtësisë që të dyshuarit të marrin dënimin maksimal. Kjo është një dhunë e cila po na përcjell vazhdimisht vetëm poshtohet. Kjo është qëllimi kryesor që mos ndodhë më. Duhet të investimet mos shkojnë më në për ndërtime, në për asfalt, po shkojnë në arsimim, në edukim edhe në kulturë. Për ndryshe, na do të kemi këtë situatë të ripërsërit në riciklim i problemeve të cilat janë ngrumbullu që një kohë gjatë. Jemi dalë me protestu kundër vrasjes e cila ka ndodhë dy ditë më herët në qytetin e Ferizajt, e cila edhe njëherë ka shpërfaq dhunën sistematike që ndodhë ndaj grave në Kosovë, e cila ka ngelur e pa adresuar nga institucionet e vendit. Protesta e cila ka zgjatur një orë ka vazhduar edhe para objektit të prokurorisë dhe gjykatës themelore në Ferizaj. Shoqëria civile ka kërkuar përgjegjësi nga këto institucione, pasi sipas tyre e ka neglizhuar rastin e tashmë të ndjerës. Dënim maksimal për vrasësit, siguri për vajzat edhe grat në të gjitha hapsirat, por ne kemi edhe një kërkesë të drejtuar specifikisht policisë, trajtim dhe kërkojmë nga policia e Kosovës që të trajtoj me dignitet edhe në mënyrë të barabart të gjitha gratë dhe vajzat të cilat raportojnë rastet e tyre të kanosjes, kërcënimit, përdunimit apo çfarë do rasti tjetër në baza ditore. Marshit të protestuesve i është bashkuar edhe Ministri e Drejtësisë Albulena Haxhiu, e cila e ka quajtur skandal neglizhencën e trajtimit të rastit nga gjyqësore. Ajo ka arsyetuar pjesëmarrjen e saj duke thënë se nuk paraqet ndërhyrje në sistemin e drejtësisë. Dhirën time për veprim mos ta marrin si ndikim në institucionet e drejtësisë. Ndikim në institucionet e drejtësisë është kur thirret prokurori dhe gjyqtari dhe i tregohet se si të vendosë për një rast të tillë. Unë kërkoj përgjegjësi, kërkoj veprime sepse jeta e grave në Republikën e Kosovës është shumë e rëndësishme, është njësoj sikurse edhe e burrave. 18-vjeçarja ishte dërguar të Djelën pas dite e vdekur në emergjencën e qytetit dhe u la aty. Ajo dyshohet se ishte keq trajtuar fizikisht e psikikisht nga Dardan Krivaça dhe Arbër Sejliu, të cilët tashmë janë arrestuar nga policia e Kosovës.